det mai, para 11 vite që andru jetrajimi për shkak të katërplakve të luftës, dy në Macedoni, dy në Kosovë. Kemi dhimje të madhe, po prap jemi krenarë që e përkujtojnë çdo herë shokët e vetë. Ne si familjar, ju falenderoj gjithve. Ne kemi ndërua dhe në njërë fetare, edhe në njërë komptare, çdo herë e përkujtojnë. Inderojmë, ju falenderoj gjithve, lavdi gjithë dëshmorve. Rahimi me gjithë se nuk aran në frontin e luftës, po ka qenë i plagosur. Po plaga i ka vazhdu, kadal, edhe derisa ka ndrujet, para 11 vite. Jëmë krenare me vajzat, me gjithë se dhimbje kena, po prap, kemi respektin e gjithve. Duhë inderuarit të nderonë, edhe gjithë herë dëshmoret dhe këta që i kanë marë pushkën e dorë. Kanë dalë me luftu, i qoftë dhe u i letë, dhe ata që jënë gjallë, ishala i kanë gjithat mira njëtë me familje. Ne e kemi marë iniciativën luftarët e shokte, bashkëluftarët e Rahim Samir Zogët, apo bashkëluftarët e batalionit bashkëtetës me zjatë, të cilin u dhe ishte komandant Zogë, në atë batalion isha dhe une, edhe na kemi marë përsi për ta organizojmë, edhe pse organizu për para nga shok të ndryshëm, nga shokëtët të ndryshëm, këtë vit nuk e pam se dikush organizon, edhe ne e pam të asishme që mos e lam pa organizim këtë përvjetor të herojt kombët i cili është heroj edhe në trojet, edhe në Maqeni, po edhe heroj Kosovës me dekret presidencial të cilin presidenta të fete Jaga e dekoroj me urdin eroj kombit. Sot jemi mbledhën këtu, si që e potencoj dhe bashkë luftetari ynë, Fegjri Hasipin, ndërkaq me Novkën Abrashi. Sot kemi ardhën që të kujtojmë këta luftarë tonë që deri dje ishin gjallë, por ja që sot fizikisht nuk i kemi. Edhe unë kam një mesazh për gjithë ata njerëz që janë këtu, po edhe që s'janë këtu. Që mos të harrohet dëshmori i kombit, sepse dëshmori i kombit është kjo liria e këtij popullit.